Më bëri përshtypje shumë të madhe, Zoti Hoxha, këto dy-tre ditë të fundit edhe një jetë çuditshme që dëgjova. Pas ngjarjeve të rënda me vrasje, në qarkun e Lezhës, e ndroni, policia shtetit më në fund vendosi të reagoj duke zbuluar dy baza logistike të krimit të organizuar në Fushkuqe dhe Shkodër. Dhe më thënë si magazinat krimit e kam shtuar unë aty. Se kjo tani, përveç që ne kemi bagjo, kemi magazinat të ndryshme se jamin, kemi frigoriferë të frutave perimesh, kemi lloj-lloj gjërash tani, kemi dhe magazinat të krimit. A bën një koment? Po ta thot ky çështë? Jo ta thot ky çështë ti bën komentin. Kur krimi është bër deka kryesore ekonomisë, aty ndodhi inovacione. Aty ka se në ekonomi ka përmirësime. Aty do bën ndërtime. Pra inovacionet janë gjë e pritshme. Pra do kemi ndërtime patjetër. Çfarë është kjo tani? Si zbuluan këto dhe ç'bën këto magazinat e krimit? Çfarë bëhet? Në emisionin që kishim të Hana, i përmendëm se sa shpejt ndodhin ngjarjet, ë. Prandaj ne jemi një vend shumë atraktiv në këtë fushë dhe inovativ njëkohësisht. Pra, ne thamë që në qarkun e Lezhës, në vitet e fundit, ka patur një intensitet të kriminalitetit, që ka ardhur dhe për shkak të nivelit të krimit organizuar, të bazës që ka patur krimi organizuar aty. Dhe kundërpërgjigje e policisë cila ishte, se ndodhi ngjarje, prandaj u kujtua policia për të vepruar. Cila ishte? Policia gjeti dy, ti i quajte magazina, depo po i quaj unë, ose baza operative të krimit organizuar. Për shkanë brenda të? Çfarë ishte e veçantë? Ajo që u kapë në zonë e Fushkuqe, së është njërë nga to, së Fushkuqe në pasur e tjerë. Pra Fushkuqe është kjo zonë e famshme ku vepron të vizit. Fushkuqe janë të vizit e këtyre, të gjithë të që. Tani, çfarë u gjetë aty? Me njërë, masi ndodhi atentati ndaj ati djali Gjergjaj dhe Ardian Nikulaj, me njërë policia veproj në atë zonë. Dhe që gjeti? Në një shtëpi, gjeti një automjet, disa, mja 5 motorë, dhe pjesë të tjera aksesor, po i quaj unë, që i përdorë krimi organizuar. Kjo në krahasim me bazat tjera që janë gjetur në kryeqytet, brenda kryeqytetit, apo rrethina kryeqytetit, ishte fare e papërfillshme. Ishte vogël, sepse dhe zona ishte vogël. Por, çfarë bëri tani? Tani, një minutë lutem se, përderisa nuk e marr veshun këtë dhe popullata e gjerë e ka dëshirë ta marrë. Këto tani i kishte njerëj dhe i jepte me qira që të bënin kështu, vrasje gjëra. Tani, edhe këtë do të shpjegoj. Makina u interesova për makinën që u gjet aty. Ishte një vetur Mazda. Para disa muajsh më kishte ardhur një informacion që në atë zonë ndodheshin 3 mjete, të cilat do përdoreshin për ngjarje. Kërkova ti verifikoj, por nuk e gjej dot, se nuk e gjenim dot ku ishte baza. Por kisha mjetin dhe si themun, të dhënat e mjetit dhe problemi është që edhe vetura që u gjet aty është e modifikuar. Ja kam fshirë edhe numrin e serisë ata, e shasisë. Nuk ka ajo. Targat janë të vjedhura. Edhe kur e djegin po të mbetet në copë. Që të mos e gjesh. Tani, ajo makina që u gjet aty, Mazda, ka qenë në atentatin që ka ndodhur në Rrëshen. Është parë në atentatin që ka ndodhur para 3 muajsh në Rrëshen. Në Rrëshen se nuk. Ndërkohë një makinë, vrasje të janë shumë sa vrasje në Rrëshen nuk e mbaj mend. E Martin Bardhit, ai që godit para komisariatit dhe Bardhit. Kjo makinë ka qenë dhe kjo u zhduk dhe nuk u gjet. Ndërkohë, një makinë tjetër që ma kishte thënë që ishte po aty, ku u gjet? U gjet në një ngjarje në Saran, ku u rrëmbyen dhe u zhdukun dy njerëz që janë gjetur kufomat e sot. Edhe sot më merr nëna njërit nga të zhdukurit, djesha me vllajin e njërit nga të zhdukurit, e Fatmir Krasniqit atë. Dhe ndo ti. Shikoj tani. Domethën ti po thua. Shikoj çfarë është aty tani. Tani, kjo ishte më e thjesht, a? A i ka... Do me thënë tani edhe këta turistët që në vinë ne, përveç makinës me qira që marrin në Rinas, po t'ja u thot koka, mund të vinë të marrin dhe makina me qira, se jam në Fushkuqe, edhe për t'i renoj t'i njëri tjetrit. Dhe se do rezikojnë bim si këto panelet e tjera, përse? Yli. Jo se kjo, po jo më është ta bje madhe. Yli, tani, në të dyja, kjo që ka... Me ka gjetur, ka provu... Ka që... Rakizimi situatës e shpegon në njërë. Qeshe rakizime, se unë qeshe rakizimin bëj. Që kapja e gjdo bazet të tilë është sukses, se ja, minimalisht ja ka hequr krimit nga duart ato, edhe ato mjetet, por në përmjet atyre, ati duke kështë shkuar më përpara dhe duhet gjesh cilët grup, se ato si përdor një grup, po i përdorin disa grupe. Një nga aktivitetet kryesore sot, që ti duhet të jesh i vëmendshëm dhe ta ndjekësh se ajo do të çojë te një pra, ato unë dua të di zoti Hoxha, janë gjetur mjete që të mos bjem dhe ne në atë gjendje si çata tela dhe pajisjet përdoren disa atentate. Të përdora dhe që do përdoreshin. Do përdoreshin pas të përdorur. Jo, ajo makina ka dalë. Po se dim ku ka dalë. Ka dalë, po ta them ngjarën në Rrëshen. Dje kam qenë me njeriu që ka parë atje në Rrëshen dhe po e gjermonin thasë gjenim dot.
Tani, fakti që policia ka, e ka bërë këtë, kjo është pa tjetër, pa diskutim që është sukses, dhe du të bëndë edhe, edhe më vërë para se kaqë. Dhe në përmi tyre duhet shkojtë autorë, ku ti shkon direkt autorët, se shkoj që a kemi. Ne kemi parë gjithë tyre... Kjo policia shkretë, se mos ndoshta i bjem në qafë shumë, ndoshta nuk ka qarbende kjo policia. Po kemi jo... Gjithë të gjera, e kupton se... O, Ylli, në qofë se ti të ta lejosh që a i të kryoj këtë loj superioriteti, pra ndaj bëhet e vështirë të gjesh kufomën, nërë, se gjem kufomën do, kemi arrit në pikës me gjem kufomën. Se gjem. Tani me zju gjithë të makinat. Një ras që ndodhi në Tiran, para dy vitesh, ka që një ras, një gëgja suksesa i për policin, kapi një person i cili tregoj 19 baza të krimit, ku midis të tjerave, përveç se kishte armë që nga koha e luftës dybotërore, dhe armë të fundit që ishin prodhimet e vendanëtarëve të NATO-s, aty midis të tjerave kishte tornitor me përvojë të gjatë që kishin punuar në uzinat që ka patur Shqipëria, të cilët bënin modifikimin e armëve, të cilët vendosin silenciatorët, të cilët ndryshonin numrat e serisë e armëve, pra e bënin e ndihmonin vrasin të bëhej më i vështirë, të linte sa më pak gjurmë në vendin e ngjarjes. Dhe çiko, u vajtën dhe kapën territorin dhe u morën me territorin. Nuk u morën me ata që porosisin aty dhe ai thoshte për këtë ngjarje, mua më duhet kjo lloj arme, dua të ketë këtë lloj sigurie, këtë lloj parametrash, prandaj ne dëgjojmë për atentate me snajper. Tani këto nuk shiten në nuk janë në shitje të lirë. Jo, po në Shqipëri s'ka fare shitje arme. Po, nuk janë në shitje të lirë. Po si është e mundur që krimi në Shqipëri gjen kaq kollaj? Këtë dëgjuar mbas çdo ngjarje, digjet makina. Në ngjarjen e fundit ishte BMW, digjet armët brenda. Sofistikimi dhe pasurimi. Pra, duke krijuar dhe baza të tilla për plerbimin e këtyre ylli, edhe unë prandaj them që duhet të kushtohet shumë vëmendje, spaku në rastin e Tiranës, nëpërmjet një bashkëpunëtori të drejtësisë, pra i penduar, zbuloi 19 baza. Dhe u zbuluan aty ku ishin armatosur personat që kishin kryer atentatet e fundit në Tiranë dhe në qytetet rrotull Tiranës. Sepse krimi shikoj çka ka bërë. Ai që komandon skuadrën e vrasëve është tjetër. Ai që ka logjistikën është tjetër. Ai që ka informacionin është tjetër. Pra informacioni ti do punosh me Tomos i fermerët prodhuesi grurin e prodhon fermeri atë sindikat. Infrastrukturë plot. Sindikat quhet rrjeti i furnizimit. Është një në ekonomi është rrjeti i furnizimit, ka hallka të ndryshme të furnizimit për produktin final që është vrasja. Dhe kapja e këtyre është prova më e mirë që dëshmon se çfarë niveli kanë lëvizur ata. Në një dijet takova një person, i cili ishte ku sa kishte parë informacionin që ishte kapur vetura atje, gjë e parë ishte kujtuar, por ngjarja i kishte vendosur eksploziv aty. Por tha, mom ka vendosur eksplozivin, tha, në datën 15. Ja këtu në mes Tiranës, që ne thamë që ishte akt terrorist, fati i madh që suvran njerëz atje. Do të thonë fati i madh. Kur ishte shpërthem, mund të po e kujton tek rruga i Fantomini mbi ur. I Fantomini, po. U plagos një italian që kalon rastisht. Po e shpëtoj, objektivi atë jatin tati shpëtoj. Tani, a i vetë tha, kjo makinë e kam parë në këtë ngjarje dhe kujton të farmi këtë makinë që e kam parë në televizor, atë jetë kapur nga policia, ka qenë në këtë ngjarje. Në pra organizimi është dhe i në këto përmasë. Pra, në qofë se do të lejohet, që ata të shiko, po të marë edhe në profilin e vrasve që ne shojmë sot. Universita Fuka kështë qenë grabitës makinash. Nga makinat e kështë njësë. Dhe sot makina nga prandaj grabitja po të veshti në polici dhe thoshm ka grabitur makinën për policinë është një gjë rëndomt, nuk i kushton fare rëndësi. Ndërkohë, muajt e fundit ylli kanë vënë re që janë grabitur shumë makina Range Rover. Po pse? Range është më i mirë. Dhe po shikojnë në vend ngjarje, a do t'i përdorin se ata kanë dhënë gjë, do t'i përdorin një makinë që grabitet sot nuk përdoret nesër. Një makinë, pra këto lloj ngjarjesh, e mbajnë dhe 2 vjet dhe 3 vjet. Dhe po të shikosh nga hetimet e fundit që ka bërë Sky, rezulton që vrasi për shembull Nuredin Dumandi vinte nga Gjilani, vinte në Shqipëri dhe kërkonte, merrte njërin në kruaj dhe i thoshte më duhet 1000 për punë, se kështu i quajnë ata, 1000 punë. Dhe ai thoshte do vesh në Durrës te filani dhe do ta marrësh, po ai mjeti që merrin Durrës ishte mjeti grabitur, shasia ishte fshirë, targat ishin grabitur në lushnje, pra bëj sofistikoi deri në atë formë që ta bëj të vështirë prokurorisë dhe policisë që të zbuloj dhe krime. Dhe prandaj ne kemi kaq shumë krime në Shqipëri të pas zbuluar. Pra ne në total nuk kemi një numër të madh vrasish më sim për para, por kemi cilësi të ngjarjeve që do thotë autorët janë shumë të organizuar dhe të sofistikuar dhe prandaj këto kanë ngelur krimet pas zbuluar. Jemi dhe në një pyetje të fundit për këtë pjesë. Sot në Fier ndodhi një tjetër vrasje. Çfarë dim për këtë ngjarje? Kush është viktima dhe ka të shkuar kriminalesh një vras
Është një vrasje kështu në rëndomtë, për vetë dobët afara, po është e lidhur me strukturat dhe me krimin. Kjo është pak e lidhur me temën e parë që kishte ditë emisionet. Se në momentin e parë u dha emri viktimës, u dha qyteti Firit dhe ne sa herë përmendet Firi, gjithmonë gjëja që shkon në mend. E lidhim me krimin. E lidhim, por mendojmë që do të thotë ndonjë gjë se s'bën me trafiqet. Po pastaj me lagjen ku ndodhi. Dhe menjëherë mend u pyet kush është ky, thanë është nipi i Demir Backës, i cili është varë para një viti. Ta Backat më thanë janë kosovar, po unë di nga Skraparit. Jo, janë kosovar. Vin nga Kosova. Po dikush më shpjegoi që kosovar. Jo, janë kosovar sepse i kam njohur. Dhe ky është nipi i tyre. Dhe kaq u desh në të momentin e parë që do thuhet është varë nipi i. Pse është varë këtu? Dhe ajo drejt detyrimisht të çon drejt konfliktit që kam Backallin me personat e tjerë në qytetin e Firit. Në fakt, ngjarja e sotme, edhe në momentin e parë kështu mendova, sepse duke ditur edhe ku ndodhi ngjarja, Firi është një qytet që s'para ka krime të dukshme. Gjithmonë i kanë ata i zgjidhin në mënyrë tjetër ngjarjet. Në fakt, personi që është vrarë sot, Elton Javori, është vrarë sa ka dalë nga shtëpia. Sa ka ardhur? Nuk ka shumë kohë që ka ardhur nga jashtë, pra jetonte në Gjermani dhe autori u identifikua se kush e ka bërë këtë punë, sepse vrasja nuk hyn tek to që ne i quajmë krimi organizuar. Ngjarja ka ndodhur për kaq një konflikt që ndodhi para një viti. Ai personi që ka bërë vrasjen sot, Agim Gashi, dhe ai ishte me origjinë. Kjo quhet si lagja e kosovarëve në Fier. Dhe njihnin, të parë që kanë zbuluar kanë qenë të afërmit e viktimës, se kanë hapur kamerat dhe kanë parë që këtë makinë e dinë që ka filani, makina Benz Mercedes që ka përdorur autori. Por dhe mënyra si ka ndodhur ngjarja në mes ditës, në orën 11, ai sa i është afruar e ka qulluar drejtën në kokë. Autori në këtë ngjarje duket që nuk është kujdesur as për të fshehur makinën, as për të fshehur veten. Pra, zakonisht atentatet që nuk zbulohen përdorin këto bazat e krimit. Dhe unë para një viti po ndiqja disa ngjarje në Fier dhe më rezultonte që atentatet në Fier që ndodhe me Range Rover. Pra bëhet atentati dhe pastaj digje makina. Tani cilësia ka rritur aq lart thua ti sa duhet po digje Range Rover. Makina angleze për ta kryer. Çka kosto ishte ajo? Tani në rast ngjarja e sotme është një ngjarje që për fat mirë policia e ka identifikuar shpejt sepse motivi i kësaj ngjarje nuk është motiv që vjen për shkak të botës krimit të organizuar për shkak të trafiqeve. Është një konflikt që e kanë patur me njëri tjetër në lagje, thash vinë të dy palët janë nga me origjinë nga Kosova, të vendosën në Fier, dhe konflikti ka qenë mes tyre. Thjesht autori i kësaj ngjarje, thash nuk është kujdesur fare i për të fshehur, për të fshehur identitetin kur ka bërë vrasjen, edhe pse s'është kapur akoma, se policia është në ndjekje të tij. Po është identifikuar makina, është identifikuar ai, pra këto janë... Mos ishë shmendur kërë gjusë në të fshehe. Po, do më kjo mënyrë, kjo mënyrë që tregon që këtë lloj ylli kur autori zbuluhet kaq kollaj, ke parasysh që ngjarja ka ndodhur, si them, aty për aty. Nuk është një ngjarje që ka të bëjë me stisur, dhe krimin organizuar, e programuar, qartë. Është programuar, janë gjetur mjete, janë përdorur këto magazinat. Është një vrasje e çastit që kanë. Po kjo është një konflikt që ata kanë patur, e ka parë ai sot i ka vajtur direkt, e ka qelluar në kokë. Thash për fat mirë të zbuluar shpejt, po autori nuk është kapur. Atë si pjesë e emisionit që kishim ne kaluar, që këtu shqiptari tela vret prish mos gjë, po, gart për një kec të rëmbyer, për një vi uji, për yli, një fjalë. Ylli kemi fjalinë e fundit, po. Edhe e kaluar e tham, kemi hyrë në muajin dhjetor dhe muaji dhjetor për drejt vazhdimisht në statistika ka një rritje të kriminalitetit, po. Sepse kthehen dhjetor dhe në verë. Rritet lëvizja, po e humb pak vigjilencën policia, sepse mbrëm e sot është marrë me këto operacionin tjetër, kështu që prandaj brenda dhjetorit të ndodhen më njëherë kaq vrasje, po të shikojmë më e kaluar nuk ka patur këtë nivel kriminaliteti.